Enver Hoxhës. Kjo është pyetje që unë e kisha përgatitur. Ah, sepse? Pse? Sepse shteti shqiptar fillimisht punoi me Jugosllavinë dhe veçanërisht pastaj me Rusinë, ndërtoi dhe organizoi në mënyrë të shkëlqyer shërbimin e fshehtë të zbulimit politik dhe zbulimit ushtarak, dy drejtori qendrore. Drejtoria e zbulimit politik i quhet Drejtoria e Tretë e Ministrisë së Punëve të Brendshme, po? U vendos, u instalua në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ndërsa Drejtoria e Zbulimit Ushtarak në Pallatin e Brigatave në varësi të Ministrisë së Mbrojtjes. Drejtoria e Zbulimit Politik kishte për mision të ndiqte veprimtarinë dhe zbulonte hap, hap pas hapi të gjithë diasporën politike dhe ekonomike jashtë shtetit, e cila në bashkëpunim me agjenturët e huaja kishte për qëllim rrëzimin e Partisë së Punës dhe të Enver Hoxhës. Ndërsa Drejtoria e Zbulimit Ushtarak po? kishte për detyrë të ndiqte gjithë veprimtarinë e shteteve kërcënuese që përbënin për shtetin komunist, Jugosllavisë, Greqisë, Italisë, NATO-s dhe Amerikës për përbërjen, organizimin, dislokimin, veprimtaritë ushtarake dhe kërcënimet që vinin Shqipërisë, të cilat unë i paraqes në libër nga të dhënat që kishim ne kopjet e tyre. Do të pyes një nga një për këto. Shqipëria u bë anëtare e Traktatit të Varshavës, lidhur me këtë që ju thatë për mbrojtjen e vendit tonë, që në vitin 55 kur u themelua deri në vitin 68 kur doli. Çfarë roli pati vendi ynë gjatë kësaj kohe që ishte anëtar dhe çfarë ndodhi në momentin kur Shqipëria u largua? Sepse ishte lajmi numër 1 në botë. Traktati i Varshavës me në krye Bashkimin Sovjetik nuk kishte asnjë hapësirë në detet e Mesdheut. Në qoftë se flota e 6 kishte gjithë Mesdheun, se kishte anëtar Greqi, Itali, Spanjë, Francë, pastaj bëri Turqinë dhe Greqinë në 56-ën, Bashkimi Sovjetik lëvizte me anije në Afrikën e Veriut. Dhe hyrja e Shqipërisë në Traktatin e Varshavës, Bashkimi Sovjetik i hapi çelësat në dyert fare dhe herë hyri Pashaliman. Kush zotëron Mesdheun, zotëron Pashaliman ishte pika më strategjike për Mesdheun. Dhe ai solli, siç e dini ju, 12 nëndetëse, nga të cilat 4 nëndetëse ishin në bashkëpunim me dy ekipet, po. ndërsa 8 nëndetëse ishin vetëm ekip rus, i cili kishte mision vetëm zbulimin nënujor që lëvizte gjithë Mesdheun, Napoli dhe me tra, vetëm me rus, kupton, 8 nëndetëse në vazhdim. Dhe prandaj Hrushovi i jepte aq rëndësi Shqipërisë dhe pastaj ministrat e mbrojtjes së saj, sepse nëpërmjet Pashalimanit dhe hapësirës detare që lëvizte flota ruse në Mesdhe, ajo e kishte në kontroll të plotë gjithë lëvizjen, përbërjen, organizimin, dislokimin e flotës gjashtë amerikane, që ishte rivaliteti më i ashpër. Ishte sepse Rusia kishte frikë sepse aeroplanmbajtëset dhe nëndetëset amerikane ishin me pajisje me armë bërthamore. Do të pyes për këtë, po me armë bërthamore. Si arriti me çfarë guximi Enveri u prish me Bashkimin Sovjetik pikërisht në këtë moment dhe u largua dhe nga Traktati i Varshavës? A kishte rrezik që Bashkimi Sovjetik sulmonte Shqipërinë? Patjetër, mas një viti u bë plani, të cilin e kundërshtoi. Plan. Plani është në libër, plani që kundërshtoi Ceausescu me Titon, që nuk hapën korridorin ajror. Bashkimi Sovjetik bëri plan për të pushtuar Shqipërinë. Po. Tani në cilin vit ishte një trimëri e madhe që të merrte një vendim aq të madh kundër Bashkimit Sovjetik. E mori vendimin. E mori vendimin dhe ki parasysh. Dhe ki parasysh ti mbas largimit të flotës ruse nga Pashalimani dhe të aviacionit nga qyteti Stalin, komandanti i NATO-s tha u çlirua Mesdheu. A, po pri, para se të vim këtu, çfarë bëri që Bashkimi Sovjetik mos e sulmonte Shqipërinë? Bashkimi Sovjetik bëri planin e ndërhyrjes me aviacion dhe flotë dhe flota luftarake nga Sevastopoli mori urdhër të nisej nga Bosfori dhe të vinte në Mesdhe, po. ndërsa aviacionit iu kërkua korridorit ajror, e shpjegoj aty unë Rumanisë dhe Jugosllavisë të jepte në Shqipëri dhe të dy udhëheqësit e dy vendeve e refuzuan dhe shpërtheu problemi i Kubës. Dhe këtu na ndihmoi Kuba? Po, shpërtheu dhe ja, shpërtheu sepse Amerika atëherë me Kubën përplas problemet e Po, jo, aty ishte gati po, lufta bërthamore. Dhe pastaj problemi u ndërpre. Dhe si dhe po? Te shpjegoj te libri, një gjeneral rus po? që ka mbuluar Ballkanin ka bërë librin për këtë, e shpjegon komplet planin që është në arshivat e. Ministrisë së Mbrojtjes të Bashkimit Sovjetik, plani ushtarak për pushtimin e Shqipërisë. Në cilin vit edhe një 50? Në vitin 62. 62, më fal. Ë, qoftë se Bashkimi Sovjetik do pushtonte Shqipërinë, çfarë do ndodhte? Natyrisht do kishte konflikte botërore, botërore me, me NATO, sepse NATO ishte tepër e shqetësuar sepse hyrja e Bashkimit Sovjetik duke pushtuar Shqipërinë i krijonte probleme të mëdha shumë me Mesdheun me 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 Mesdheun Verior, kur Shqipëria kishte zënë pozicionin e një vendi neutral dhe ndante lidhjen me, me lidhjen me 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 me, me Perëndimin dhe Italia, ministri i Mbrojtjes Itali bëri deklaratën e madhe, na shpëtoi Shqipëria, se ishin detyruar të investonin shumë në industrinë ushtarake për t'u mbrojtur nga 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 agresori rus. Këto flasin dokumentat, flasin flasin rezultate. Tani e kuptova qartë unë se s'isha shumë i qartë, që pse në enciklopedinë amerikane kur është indeksi atje shkronja komunizëm, shkruan shkruan vetëm Shqipëria u largua nga Traktati i Varshavës. Ajo që kryesorja. Sepse ajo paska qenë kryesorja. Tani tani dhe dhe politika e jashtme e NATO-s me në krye Amerikën mbas largimit të flotës 6 flotës në këtë krah ndryshoi e hoqi nga objektiv ushtarak, e hoqi nga objektiv ushtarak. Dhe në rrugë diplomatike ka punuar në mënyrë të vazhdueshme janë dokumentat që me ambasadorët e presidentin Frat krijon të fillon një afërsi të ngadaltë me Shqipërinë. Tani kam një pyetje këtu, si ka mundësi që U tërhoq Bashkimi Sovjetik, por la katër nëndetëse këtu. Ato nëndetëset ishin Bashkimi Sovjetik. Ato ishin marrëveshje të nënshkruara dhe ishin marrëveshjet e nënshkruara nga shefi i shtabit tonë i përgjithshëm të asaj kohe, me ata ishte e përcaktuar që 12 nëndetëse. 8 ishin në dispozicion do rrinin të dislokoheshin vazhdimisht në Pashaliman, ishin vetëm në favor të, të Bashkimit Sovjetik. Po katër? Katër ishin përdorur përbashkët në pronësi të Shqipërisë. E kështu ishte marrëveshja, po, prandaj si prandaj i morëm ne. Pse si la? Me katër nëndetëse çfarë ishte Shqipëria në aspektin ushtarak? Nuk mund të themi që mund të bënte mbrojtje strategjike, po ishte një mbrojtje e domosdoshme për një goditje të Sa kishte Italia nëndetëse? Italia kishte më shumë nga Amerika dhe Italia dhe Greqia nuk kanë shpenzuar shumë në ato kohëra sepse i mbulonte komplet flota 6 amerikane. Unë nuk kam lënë port Pa shkuar. Unë që jam përballë juve në vitet 1979, 1988, 9 vjet zbulimi strategjia e shtetit, nuk kam lënë port të Italisë. Në cilin vit je rekrutuar si pjesë e zbulimit? Sa mbarova shkollën e oficerave për zbulim? Po. Në cilin vit? Janar 1972. Mbaruat shkollën e lartë të oficerave. Dhe pastaj kaluam në shkollën e zbulimit të lartë informativ ushtarak, po? ku drejtor ishte legjenda e zbulimit Andon Sheti. 42 veta, 40 djem e 2 vajza. U ndamë në 5 drejtime, Greqi... E mendove mirë, e mendove mirë që do shkoje, do t'i shërbeje Shqipërisë në zbulim? Natyrisht sepse kaloi në filtër. Të punoje në zbulim u deshën 3 muaj që ne verifikoheshim, masi Çfarë të verifikuan ty? Verifikuan përbërjen familjare, biografike, karakterin, vendosmërinë. 3 muaj ne ishim në dispozicion. Pate ndonjë gjë që ata e debatuan ose e sqaruan? Unë vij nga familje tepër e pastër me tradita luftarake për atdheun dhe kombin historikisht. Nga? Ë? Që nga stërgjyshi. Nga jeni ju? Nga gjyshi, nga Vranishti i Vlorës. Nga Vranishti. Dhe në shtëpinë time, në shtëpinë time, babait tim, 17 ditë në operacionet e dimrit ka qëndruar Hysni Kapo me Shefqet Peçin. Po pse qëndruan aty pikërisht aty te Sepse opera, sepse shtëpia jonë ndodhej në një vend shumë të sigurt rrëzë malit dhe ishte një familje e vërtetuar që ishte shumë besnike. Ë, zoti Limaj, ishit ju komunist? Çfarë? A ishit komunist? Dua të tregoj me shumë qetësi. Oficer, kuadrot e zbulimit veçanërisht strategjik, po? mund të kenë qenë anëtar partie, por detyra ishte atdheu, siguria dhe mbrojtja dhe nuk merrej fare me parti. Ishte vetë pozicioni i tillë që aty ishte atdheu, siguria dhe mbrojtja. Unë jam bërë vonë shumë anëtar i Partisë Punës Shqipërisë dhe jam shumë krenar se anëtarët e thjeshtë ishin njerëz shumë të ndershëm, por nuk mendoja kurrë parti. A besoje te komunizmi? As me këtë s'merresha. Po kishe kështu idealizëm që ky komunizmi është i mirë? Apo ti i kuptoje më mirë gjërat sepse kishe mundësi unë, duke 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 qenë se unë, disa herë jetonit jashtë. Unë duke qenë se linda në vitin 1950 në fshat të shkëlqyer. Dhe kur pashë asaj periudhe se si ai fshat u bë me drita, me ujë, me shkolla, me mjekësi, me qetësi, me stabilitet, detyrimisht shikoj një zhvillim të jashtëzakonshëm, ku në Shqipëri u ngritën 500 fabrika dhe uzina, ku Shqipëria pro ngrihej që ishte nga gjysmë feudale u bë vend industrial bujqësor. Pra unë shikoja një Shqipëri që po lulëzonte, ku ato brigje të madhe fare dhe nuk bëja luftë jo komunizmi, Jo kapitalizmi. Ishte një çështje tjetër kjo. Ama Shqipëria po ecte. Shqipëria gaboi në 1978-ën. Prishjen me Kinën. Ah. Prishja me Kinën, po? siç e shikoni ju, ekonomia filloi rënien, po? rënien dhe shteti kishte filluar luftën e brendshme me Mete Kadriu fare dhe pastaj aftësia drejtuese e zhvillimit të vendit ra dhe mbështetja jashtë ekonomike zero dhe drejt fundit shkoi drejt vdekjes ai sistem. Zoti Limaj, ë ju siç e thatë, Shqipëria ka qenë dhe ka bashkëpunuar me Jugosllavinë, Bashkimin Sovjetik dhe me Kinën. Ë me Jugosllavinë ju e shpjeguat shumë mirë dhe me Bashkimin Sovjetik që paska pasur plan edhe për të na sulmuar. Po momenti kur u prish me Kinën, çfarë ndodhi? A ishte ky momenti më i dobët që ka ndodhur në ato 46 vjet? Fatkeqësisht marrëdhëniet me Kinën u kthyen thjesht marrëdhënie ideologjike dhe solli pasojat e mëdha pastaj që i vuaj Shqipëria. Ishte problemi ideologjik i botës tretë dhe qëndrimit e fatë, të cilën unë e vlerësoj një, një, një vendim të nxituar, Të Enver Hoxhës. Të udhëheqjes shqiptare. Pse, pse, pse i mban çikatë të nxituar? Të nxituar dhe jo shumë të studiuar për perspektivat e zhvillimit të Shqipërisë. Po pse e bëri Enveri? Vetmia mas 1978-ës po? Shqipërinë, siç ua thashë, e çoi drejt rrënimit. Dhe solli ato pasoja të mëdha që u përdor Po e theksoj prapë, nga shërbimet e huaja të zbulimit, po? për të bërë atë dramë të viteve 90, dhe që pastaj që u vërtetua me 97 dhe 98-ën. Nuk dua të zë fare Kissingeri, diplomati më i madh i botës thotë shprehjen më të madhe. Henry Kissinger. Amerika nuk ka aleat përjetshëm. Ka interesa të përjetshme. Po të shikosh edhe marrëdhëniet e aleatit tonë historik strategjik me Amerikën, Amerika për interesat e saja në momente të caktuara ka nxitur probleme të mëdha në Shqipëri për pasojat që ka patur. Ndryshimi i sistemit politik në Shqipëri do të kërkoj ndjesë. Jo, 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 jo këtu, do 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 vim pak më vonë. Po, po ju thatë një gjë shumë shumë interesante që me Kinën ekonomia dhe sistemi i regjimit po binte. Ë ju keni shkruar në libër se gjatë luftës së ftohtë Shqipëria kishte kërcënim edhe pse këta ishin aleatë të mëdhenj, Greqinë, Italinë, SHBA-në dhe Jugosllavinë. Përse, çfarë synonin këta? Derisa ne vazhdonim marrëdhëniet me Jugosllavinë dhe Bashkimin Sovjetik, po? shteti shqiptar, Këshilli i Mbrojtjes, kishte përcaktuar shtete objekt zbulimi që bënin kërcënim për kërcënim për Shqipërinë, Greqinë, Italinë, po? NATO-n. Këto tria. Këto tria ka qenë deri në vitin 48. Çfarë synonte Greqia? Do shpjegoj te. Me prishjen e marrëdhënieve me Bashkimin Sovjetik, po? me Jugosllavinë, Këshilli i Mbrojtjes shtoi edhe Jugosllavinë, u bën shteti i katërt i katërt i zbulimit. Me prishjen e Bashkimit Sovjetik u po? bën pesë shtete objekt zbulimi. Pra, shteti shqiptar në shkollën e zbulimit të lartë pregatiste kuadrot e saj në pesë gjuhë për pesë shtetet të ndara. Greqi, Jugosllavi, Itali, NATO, Bashkimi Sovjetik. Bëheshin gjuhë intensive po? dhe bëhej përgatitje profesionale e veprimtarisë zbuluese. Ju çfarë gjuhë mësonit? E fillova me italisht. Në shkollë bashkuar? Po. Pastaj e bëra një kurs njëvjeçar të zbulimit elektronik për anglisht dhe Në vitin 1973, po? më thërret drejtori i zbulimit Andon Sheti me një tjetër më thotë, me urdhër thotë Madelianës, do shkoni për studime në Universitetin e Tiranës, histori e gjeografi, turqisht. Herë e parë që hapej dega turqisht. Po pse Turqia? Turqisht, po e shpjegoj këtë te libri. Dhe unë i thashë, zoti drejtor, me italisht kemi shumë, ik për turqisht. U Italisht meqë ishe nga Vlora. Po. Dhe Në atë, në atë grup ishte vajza e Kristo Frashërit, Zana. Po? Flas me mua. Vajza e Bujar Hoxhës Nevila, që jam për këtë fare. Nevila... Nevila, Nevila Hoxha. Grupimi ka pas shoqe klase. Gruan që mori Shaban Murati, Dashuria. Që dashuri... Dashuri ka mori, ka para. Ashtu. Stefani që u bërë përkthyes i gjuhës turke, edhe një tjetër. Pesë ata dhe dy ushtarak, ne me uniformë civile. Pedagog kishim Shaban Shollakun mbaruar studimet në Sofje për turkologji. Pse u hap turqishtja, them unë. Turqia si ishte të zbulimi? Në vitin 1972, oficerat tanë zbulimi të veshur me petkun diplomatik në Ankara dhe në, në Stamboll u arrestuan. Sepse, Pse? Sepse zbulimi turk kishte vërtetuar se këta kishin rekrutuar me origjinë shqiptare dhe kërkonin vendkomandat amerikane që po sistemoheshin në Turqi dhe kërkonin të dhëna për disa kuadro madhore turke, po, ushtarë që t'i bënin pjesë të tyre. Dhe arrestuan... Si zbuluan? Agjentura turke, i ndiqte hapa sa veprimtarinë, ashtu na ndiqte kudo në gjithë, do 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 kujdesem më shumë dhe kryetari i shoqatës turko-shqiptare në Ankara janë tre faqe në gazetë fare, gjë gjë u pushkatua si agjent i Shqipërisë. Si agjent i Shqipërisë. Je sheh them aty. Po po, e kam lexuar. Po. Ndërsa dy të tjerë u pa, u dënuan nga 6 vjet. Ashtu. Kështu që në skuadër Duke qenë se neve atje po na digjeshin, doli urgjente po? që të përgatisë një kuadër të ri të zbulimit në gjuhë turke. Dhe na çuan Universitetin Turk. Dhe ajo mua më bëri që unë të vazhdoja pastaj mbrapa diplomacinë ushtarake, si atashe ushtarak i parë i Shqipërisë Turqi. Jo, po tani, ti ke qenë mbas 90-s aty, po prit, po. Rrim këtu një herë. Tani, a kishe ndonjë arsye të veçantë që të bëheshe pjesë e zbulimit, se ti ke shërbyer si bie gati 20 vjet për regjimin komunist, nga 72-shi deri në 90-ën. Po. Kishe ndonjë arsye të veçantë dhe e mendove mirë këtë që ishe përballë rrezikut? Kur rri vetëm edhe me ndonjërin bisedoj ndonjëherë kaloj dhe mornica këtu në trup. Jo se jam frikacak, s'ka qenë frikacak kurrë. Në Këshillin e Mbrojtjes të vitit 1975 dhjetor, diskutohej problemi që thashë parë për hapjen e zbulimit strategjik mbrapa të armikut. Po? Dhe komandanti i përgjithshëm Enver Hoxha thotë, duhet mendojmë mirë sepse bën kërcënim të rrezikshëm. Arrestimi i tyre jo vetëm ata si persona, por do na çojnë edhe neve pasoja të mëdha. Po? Ministër mbrojtje erdhi Mehmet Shehu. Dhe drejtori i zbulimit ushtarak Eqrem Osmani i çon platformën e hapjes këtij shërbimi. Po? Ai ja çoi e thotë librin e Eqrem Osmanit, ja hodhi mbi tavolinë dosjen kështu, nuk bëj shaka pa me me këto punë i tha. Dhe Eqrem Osmani u kthye prapa në zyrë, nuk e pranoi. Mas 5 ditësh libri i tij, po të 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 Eqrem Osmanit, e thret Mehmet Shehu, bjerma dosjen prapë thotë. I çon dosjen. E bisedova me komandantin, Po duhet shumë kujdes i madh. Do të verifikoni shumë mirë këto kuadro dhe veçanërisht familjet e tyre, sepse agjenturat e huaja mund t'i rekrutojnë. Është dokument. Dhe në këtë kuadër u zgjodh nipi i Mehmet Shehut, djali i kushëririt të parë, djali i konsullit përgjithshëm në Stamboll, i zbulimit politik, edhe unë. Tre, Tre kuadrot e parë që ishin bërë gjithë shkollat. Dhe kur filluat ju, në 72-shin filluat të ishit jo, pjesë e zbulimit? Ne kemi jo isha i zbulimit unë. Po të vija në zbulimin e jashtëm. E, po pra, cilin vit filluat ju? A, në zbulimin e jashtëm, agjenturo, po? jashtë shtetit kanë filluar prill 1979. 79. Dhe kanë mbaruar prill 1988, 9 vjet. 9 vjet. Ku shkuat ju? Ku e ku ku e kishit veprimtarinë tuaj? Objekti i kësaj detyre ishte që neve të lëviznim në Mesdhe dhe në Detin e Zi, veçanërisht për të ndjekur veprimtarinë e forcave të armatosura të shteteve të zbulimit, forcave detare dhe ajrore, dhe kërcënimi që i vinte Shqipërisë dhe shënimi i Hoxhës ishte kështu. Po? Dua njoftim 24 orë para. Dhe ishin të pajisura me transmetim sekret, po? me radio, dhe zhvilloheshin në këtë rrugë. Zbulimi agjenturor elektronik. Që në atë kohë? U mor në Kinë. U mor në Kinë, aparaturë? Kaq. Kaq, është sekret dhe kjo. E cila merrte komplet lëvizjet. Lëvizi në të gjithë portet nga Spliti në Rijeka, nga Venecia në Messina, nga Messina në Napoli, në Marsejë të Francës dhe kryesorja Malta. La jo, Valeta. Jo, zyrtarisht, çfarë ishit ju, domethënë, formalisht? Unë emërohesha me detyra ndryshme, kryesisht ekonomist. Ekonomist ku? Ekonomist. Në ambasadë? Në, në ato, jo, jo, në ato vende në lëvizje. Unë isha në lëvizje, si në ambasadë. E, në, ti ishe vetëm lëvizje, ishe biznesmen. Dhe, dhe lëvizja, dhe pastaj Greqinë. Po? Nga Korinthi, Suda, Mesdheu. 9 vjet. Ballçiku, ku se vinte flota ruse nga Sevastopoli, dhe Varna që kam shpëtuar në qime pa u arrestuar, Konstanca po dhe Danubi. Pse, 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 u... Dhe Danubi, dhe Danubi, po? ku në krahun e Danubit ishin komplet flotat ruse, që kishin probleme. Dhe Rumania ishte bërë si pjesa ime e Jo, ma, ma trego këtë pjesën e Bullgarisë që donit të arrestoni. Po. Ishte 3, pri, 3 janar 1982. Varna është qytet i bukur, jeshil. Dhe ata hanë mish shumë edhe pinë vera. Dhe po lëvizja. Aty dhe mbrapa kisha ato që ishe me mua. Atë. Dhe duke afrotu fare, unë kuptova shumë mirë që ishin dy civila, po që më ndiqnin. Përgatitja e madhe e fushës zbulimi dhe eksperienca më kishte detyruar që të mos maja as stilolaps kur lëvizja, jo më një dokument e cila mua ta përdorin ata që mua të, të më çonë në atë fare. Ah. Para, absolutisht! Kishe pasaportë diplomatike? Po, absolutisht! Asgjë. Dhe ata bënë ato tentativa që më kumë të fare dhe me dokument fare dhe u detyruan që mua vetëm nuk shkela në Bullgari. Nuk shkela në Bullgari. Po mbas 90 s'ke vajtur? Jo, jo, s'ka vajtur Bullgari. S'ke vajtur Bullgari jo, fare. Je kështu non grata ti. S'ka vajtur Bullgari. Po tani një pyetje kam unë. Tani ti duke pasur pasaportë diplomatike të Shqipërisë, ti si u paraqiteshe atyre? Ç'a ishe ti? Diplomat në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë. Po i bie Mesdheut rreth e rrotull. Nuk kam lënë cep pa vajtur. Po si e përjetove këtë, jam shumë kurioz që një agjent sekret me detyra kaq madhore, si i menaxhoje emocionet, si e menaxhoje frikën, si e menaxhoje, ore familjen, ça jete bëje? Ë natyrisht që Shokët e mi në Maqedoni dhe në Mal të Zi që kam qenë kohët e fundit, shteti ka vendosur në periferi të qyteteve me një vilë dykatëshe dhe me bahçe dhe me roje. Po? Ndërsa në Shqipëri s'do të dijë fare njeri për neve, nuk ka rëndësi emri im. Unë them për shtetin shqiptar, se për s'kemi shtet neve. Unë flas tani me ju dhe natyrisht ju ndiej ato... Është bërë një veprimtari e jashtëzakonshme dhe për na rekrutuar. Viheshin para në dispozicion që sidomos në mars një herë. Kanë bërë tentativa për të rekrutuar shërbimet e huaja. Kjo ka qenë edhe veprimtarinë e inteligjencës ushtarake në këtë fushë, po, po dhe kur kam qenë diplomat në Ankara. Shumë i fuqishme, sepse unë isha në atashe ushtarak i parë i Shqipërisë në kohën e luftës së Shqipërisë. Unë s'bëra jetë diplomati, vëlla, unë isha në luftë. Se Turqia u kthye në mbrojtësi i Shqipërisë dhe unë menaxhoja gjithçka. Këta 97-ta, 98-ta, lufta e Kosovës, po kini parasysh juve. Ç'punonte serbi, francezi, po maqedonasi. Kush ju ka ofruar? Çfarë po maqedon, po maqedonasi, anti-shqiptar i tërbuar. Kupton apo jo? Pra, sikur të shikoni mungesë karakteri që të masi pulset, ishin dy rrugë. Femrat dhe paratë. Nuk u tundove asnjëherë? Shumë gjëra i din bashkëshortja dhe njerëz të afërt fare. Po e përsëris, femrat dhe paratë. Nuk u tunduat asnjëherë? Asnjëherë. Pse? Prandaj, prandaj, Pse, çfarë kishe ti? Prandaj unë jam i vetmi. Po? Që nga zbulues strategjik në periudhën e sistemit socialist, vazhdova diplomacinë ushtarake në ndryshim sistemit. Unë jam i vetmi. Je i vetmi, a? I vetmi. Dhe kur ka thirrë Berisha mua, me Safet Zhulalin për të më emëruar, po? Shkurtimisht, më zuri në gojë dy probleme. Edhe pse ke qenë anëtar i Partisë Punë Shqipërisë, tha Berisha. Me qetësi, aty krahu tij ishte Adem Çobani. Adem Çobani, shef shtabi. Që mandej ishte këshilltar dhe shef shtabi, ishte nga afër. Ai e propozoi. Edhe pse ke qenë zbulim strategjik i shtetit, duke të vlerësuar, do të emërojmë shefin e degës bashkëpunimi Shqipëri, Turqi dhe përgjithësi gjuhë turke në kabinetin e ministrit të Mbrojtjes Safet Zhulali. Safeti vinte nga Peshkopia, s'di, bëjmë ça mund të drejtonte. Unë sa kisha mbaruar akademinë në Stamboll, si jam i pari mbaruar akademinë në Stamboll unë. Dhe u ktheva. Po ama isha shumë i lodhur, kisha menduar të largohesha. Isha shumë i lodhur. Shqipëria po digjej. Po ishe shumë i ri. Me, po Shqipëria po digjej. Ç'mendon që bëti? Nuk erdhi demokracia në Shqipëri në rrugë demokratike me debat, me alternativa. Erdhi me luftë, me shkatërrime. Pra vetë ardhja e ndryshimit të sistemit në Shqipëri nuk erdhi në rrugë demokratike, nuk erdhi në rrugë njerëzore, nuk erdhi në rrugë intelektuale. Po u vranë dhe coptuan. Ju vëzar Shqipëri, prandaj unë detyrimisht nuk e shikoj gjë vetë time. Dhe i thashë me qetësi, unë jam krenar për të dy ato që thatë juve. Sepse e para ishin njerëz të ndershëm, po? Dhe e dyta unë i kam shërbyer me jetë sigurisë dhe mbrojtjes kombëtare të atdheut. Nëse do bash, do punoni me mua në mënyrë barabartë, reciproke, mund të vazhdoj në të kundërt, ja pra do të unë. Ça tha Berisha? Dhe Adem Shobani vuri dorën këtu. Adem Shobani vuri dorën këtu mua, ja bëri Berisha kështu. Dhe doli emërimi fillova. Pastaj do emëroheshin tre atashetë ushtarakë të parë jashtë shtetit. Dhjetor 1994. Ilia Vasho, shef i Shtabit të Përgjithshëm. Emërohet përfaqësues jonë i parë, partia e parë në Bruksel, tre të parët, ë? Në Amerikë, kolonel Halil Kraja, shef i kabinetit të ministrit të Mbrojtjes, erdhi Turqia. Te Turqia, tha, ku do emërojmë? Ilia Vasho, Hajro Limën, tha, të kemi tafi, tha. Jo, tha, zhurnali. Më duhet ministri, u kam shumë domosdoshëm. Pse? Se partia shoh dhe emrat i donte. Di dhe emrat të shkon qenur. Agim Baruti, general, Asllan Bushati që u akuzua për lëndë kimike, kolonel, futur njerëz, bësh atë shëret, bësh, s'kam kërkuar dhe të ushtarak. As kam kërkuar sikur detyrohun. Dhe aty Berisha thotë, në asnjë mënyrë thotë. Turqia për neve shumë e rëndësishme, ai ka dhënë prova, ai atë është ushtarak, ai më duhet të Ah, prandaj ke vlerësuar Berishën se kemi qenë në emision bashkë. Da. Po të kishe vazh, të kishe qenë, të kishe heq dorë nga edhe unë tjetër punë dhe fillova tjetër punë. Pra këto janë shkaqet e vazhdimësisë time, por atasheu ushtarak Në një shtet tjetër është personalitet i akredituar si ambasadori. Konventa e Vjenës thotë atasheu ushtarak është përfaqësues i Forcave të Armatosura në shtetin akredituar dhe kryen detyrat detyrat e përfaqësisë të Forcave të Armatosura, detyrat informative! Pra vazhdo këtë apo jo? Dhe të bashkëpunimit të mëtejshëm. Një pyetje kam. Ato 9 vite që ke qenë si zbulues jashtë Shqipërisë gjatë regjimit komunist, çfarë jete familjare bëje? Se, domethënë, familjen e ke pasur këtu, bashkëshorten këtu, fëmijët, na trego atë historinë si u vure emrat fëmijëve. Më 6 prill të vitit 1979 unë isha në La Valeta në Maltë. Dhe më njoftuan që lindi vajza. Ah. Dhe që andej dërgova me radiogram, emri i vajzës të quhet Aurora. Pse? Do vete dhe djalë, do vete të dy, se djalë i kështu lidhur. Ndërsa... Jo, pse vure emrin Aurora? Do të them, do janë lidhur me djalë prit. Ndërsa, në vitin 1982 isha në Napoli të Italisë. Po? Dhe më njoftohen lindi djali, dërgova radiogramit të quhet Ardit. Pse? Pse janë emrat e dy fëmijëve Aurora dhe Ardit, të janë të lidhur drejtpërdrejt me misionin tim. Wow. Në Maltë lexoj, kur kisha mundësi lexoja libra në lidhje me zbulimin. Dhe midis të tjera kisha një libër ku flitej për, për kryqëzorin e fuqishëm Aurora rusin. Gjithë flotës ruse. E, edhe ata ishin në kalat atje. Edhe pa shumë gjëra që unë ndiqja flotën 6 amerikane dhe kur shkoi aeroplanmajtëset John Kennedy dhe me radhë me 72 avion mi vete dhe raportoja urgjent me shif, me shifër ministrin e mbrojtjes, po jo. Dhe ky që shkaku që vura emrin tim Aurora. Ah. Po djali Ardit. Po. Ishte mjergull në Napoli dhe zhvilloi stërvitje e NATO-s, ku ishte dhe Italia. Dhe afër afrohet një kryqëzor i fuqishëm e kishte emrin Ardito. Hoqa O-n dhe dërgova emrin Ardit. Pra dy emrat e fëmijëve të mi kanë lidhje me funksionin tim. Janë krenar ata për këtë punën tënde apo të kanë thënë babi ti na ke na ke vështirësuar jetën me këtë misionin tënd? Kur zhvillohej lufta Civile në Shqipëri 1997 unë më shumë rrija në zyrë s'shkoja dot në shtëpi. Fatmirësisht shteti turk s'e ke parë më më hapi dyert ambasadorëve më mbyll dyert. Ambas po themi troç ambasadorëve t'u mbylli urdhër Demireli, të cilët i di shumë presidenti jonë, sepse bënin politikë partie jo shteti. Për shembull, ambasadori që ishte Skënder Shkupi, merrej me kundër PS-së dhe Fatos Nanos të shtypi turk, televizionin turk. Dhe i tha stop. Pra doli nga misioni. Unë mund të kisha rezervat e mia, po po shava, unë ato do të largohem nga misioni që kam të. Nëse unë kryja detyrën e shtetit, Shqipëria. Dhe ata u bindën, prandaj mua më priste Demireli natën. Të kanë strehuar aty? Ë? Të kanë strehuar aty? Pastaj më priste Çileri, ministrat e mbrojtjes performavi kurdo. Dhe unë Çileri kam kërkuar natën dhe natën më priti. Ah. Dhe bëri deklarata fuqishme, kush prek tre herë, kush prek Shqipërinë, për sepse ti jesh në kjo atasheu ushtarak.